Se po takojmë edhe këtë javë në kronikën javore të librit në Mirëmëngjes i Kosovë në televizionin publik të Kosovës të dashur lexues, edhe sot ju e dini 5 vepra, 5 autor, 5 tituj të rinj e të kërkuar në librarin Artini, ku gjithmonë e realizojmë kronikën e librit. Edhe sot ngjashëm, njësoj, krejt njësoj me ajo e nisim. Është Elena Çollaku, botim i ri, sigurisht universal, botimet janë ato që sjellin. Pse më ri e mërzitur ajo? Shohim. Ajo i kushtohet çdo femre, çdo vajze, çdo nënë, çdo gruaje, çdo qenie të brisht që jeta ka sfilitur dhe ka bërë mos ket frik. Ajo mundet, ajo ja del, ajo e kalon çdo sfidë, ajo nuk derdha asnjë lot, por lufton si të ringrihet fort. E tillë është ajo, e pamundur për të kuptuar, për plot shpresë dhe dëshirë për të sfiduar. Një femër si ajo nuk do të përshkruaj as edhe me 1000 fjalë. Ajo pra ajo, thjesht ajo. Dhe ajo është për secilën grua që ka kaluar edhe ferrin e Dantes, të gjitha rrathët e tij dhe ka arritur të mbijetoj, t'ia dalet të ringrihet edhe më fort se çka qen. E përcjellim me shumë mesazh, me shumë porosi në këtë mars ajo Elena Çollaku, që ka lindur në 99-ën, është një gjeneratë e re. Në Berat ka kryer arsimin 9-vjeçar në Vokopol të Urës Vajgujore, ku edhe ka kryer dhe arsimin e mesëm, ka ndjekur studimet në degën e drejtësisë në Universitetin e Tiranës, pastaj ka bërë dhe master për të drejtën publike, aktualisht vjen studimet në degën e dytë master shkencor në të drejtën penale viti i dytë, por që me shkrime merret prej herët dhe ajo është një vepër që e përcjell për lexuesit. Shumë interesant. Shikoni. Për të vazhduar me vrag kohe nga Kurtesh dhe Vaja, histori, ngjarje dhe vendime janë butimet fajkonica që e përcjellin, si që sheni harta e Kosovës atje, e kufizuar në gjithë teritorin e saj. Përcjellin pak nga libri, kështu e nis edhe vrag kohe këtë libër me histori, me ngjarje dhe vendime. Autori vendosa të shkruaj këtë libër, thot publicistiko-shkencor, që në fakt është përmbledhje faktesh për të shtjelluar disa nga udhkryqet në përcilat ka kaluar populli shqiptar i Kosovës gjatë një epoke prej 8 dekadash e më shumë të rrjedhave të historisë, s'paku autori këtë pjesë e ka kapur. Dihet mirëfilli se historia e Kosovës nga periudhat e sundimit otomane serb e deri tek shpallja e pavarësisë Kosovës në shkurtin e 2008-s ka qenë dhe do të mbetet për një kohë gjatë objekt studimesh dhe hulumtimesh shkencore, botimesh nga këndvështrime e forma e zhanre të ndryshme, prandaj shumë autori qasen periudhave të ndryshme historike që ka kaluar vendi dhe përcjellin botimet e tyre. I tillë është edhe ky libër me histori, me ngjarje, me vendime, vrag kohe, po ka edhe dokumentacion të bollshëm që ju do të mund t'i referoheni një ditë. E gjeni në çmimin prej 10 eurosh në librari. Nga letërsi e huaj këtë javë kemi veçuar Gabriel Garcia Marquez. Shihemi ngushtë. Shumë gjatë, bre. Mira Meksi ka përkthyer nga originali. Shumë sa muaj kanet, edhe shumë muaj deri në gusht. Por, e vetmuar me pamje nga ujrat e amullta blu të lagunës, Anna Magdalena Baç kundron burrat tek bari i hotelit. Prej 27 vjetësh, ajo është në një martesë të lumtur dhe nuk ka arsye të harratiset nga bota që ka ndërtuar me bashkëshortin dhe fëmijët e saj. Megjithatë, çdo 16 gusht merr tragetin për tek kishulli ku është varrosur e ëma dhe kërkon një të dashur. Për një natë. Përgjatë mbrëmjeve përvluse të Karaibeve dhe rrebesheve tropikale në mes të Don Juanëve dhe mashtruesve, Ana udhëton çdo vit gjithnjë e mënbrëndësi të dëshirës dhe frikës së fshehur në zemrën e saj. Shihemi në gusht. Është një menditim i thellë mbi lirinë, mbi pendesën. Dhe natyrisht mbi misteret e dashurisë, një dhuratë e papritur nga njëri prej shkrimtarëve më të mëdhenj që bota e ka parë ndonjëherë dhe ju e dini, e njihni, keni lexuar për Gabriel Garcia Marquez, e vjen me Shihemi në gusht. Çdo vjet në një natë vetme, një të dashur të ri. Interesant. Vepro edhe nëse ke frikë, edhe kjo e tillë çmenduri është. Edhe nëse ke frikë, bëje. Klasiku fenomenal që ka ndryshuar jetën miliona njerëzve. Susan Jeffers vjen me këtë libër fantastik, ju e dini, të folurit në publik, imponimin ndaj të tjerëve, marrja vendimeve, intimiteti, ndryshimi i vendit punës, vetmia, mosha, vozitja, humbja njerëzve të dashur, janë gjithçka që na preokupon. Dhe i kemi realisht
kemi frik nga ato, por çfarë do gjëje që ti druani në jetën tuaj, ky libër që në fakt është një libër bestseller, ama në rang ndërkombëtar po flas, do t'ju jap njohuri dhe mjetet e duhura për t'i përmirësuar aftësitë tuaja në përballje me çdo situatë të mundshme të ndërlikuar të jetës suaj. Vepro dhe nëse ke frikë, është libri më i mirë i zhanrit të zhvillimit personal që kam lexuar ndonjëherë dhe nuk kam drojë për t'ua ofruar sot. Nuk ka vetëm vendime të drejta dhe të gabuara, por thjesht mundësi që na jepen për t'u rritur pa rreshtur dhe ne po evoluojmë çdo ditë, çdo herë. Rritemi çdo ditë. Për këtë arsye, të gjithë dhe ju nevojitet ta lexojnë këtë libër dhe të gjithë duhet ta marrin këtë libër për ta lexuar dhe të gjithë do të hyjnë në punë. Jam shumë e sigurt sepse ka një varg gjërash që janë tepër të rëndësishme. Unik, një mjet revolucionar për të pasur një jetë krejtësisht pa frikë. Bukur fort nga botimet për fëmijë këtë javë kemi veçuar. Si i bëri hëna 28 fustana, fustane të bukura, blerina plana e për cilë. Hë më i hanë me kretë këto fustan, çfarë kërkon më i zanë? Mirë shumë. Vajzat edhe i duan fustanet, pa tjetër se i duan. Autoria është, ose ka lindur, me 13 nëntor të 2012 në Vjenë të Austrisë. Në moshën 2 vjeçare, familia e saj kthehet në Kosovë. Blerina Plana e ka ndjekur parashkollorin dhe klasat nga e para deri tek e pesta në një shkollë në Prishtinë, krahas shkollës së rregullt. Ajo ka ndjekur edhe mësimet e pianos. Pastaj ka dhe shkatësi të tjera si për shembull vizatimin. Në qershor të 2022-s ka mbajtur ekspozitën me pikturat e saj në Bibliotekën Kombëtare dhe Universitare të Kosovës në Prishtinë. Ajo ka filluar të merre dhe me shkrime dhe e ka botuar këtë libër me tregime për hanën që kërkon disa fustan, dhe janë shumë prej tyre. Kjo është përmbajtja e librit. E ngjyra, sa bukur, sa optimist duket. Bravo, Blerina, të lumt, shumë suksese të uron programi mëngjesit. Dhe kjo kronik libri që të vetmin qëllim e ka, të sjell vlerat e lexuesit dhe të sjell botimet të reja që ja vlen dhe konsideruam, bashkë me njerëzit që punojnë në librari, që duhet të t'i japim një hapësirë dhe uroj që të shërbej për të mirë. Blerina Plana me si i bëri hëna 28 fustana, vepro edhe nëse ke frikë, shihemi ngushtë, vrag kohe, dhe ajo janë veprat që unë dhe operatori im i përhershëm. Miku im, Isar Saliu, vendosëm të sillnim për ju sot. Lexoni, pas do të shihemi javës që vjen.